Rruga Tetofja zhinë një rrugë kjo që lidh edhe Republikën e Maqedonisë së Veriut me Republikën e Kosovës dhe komunën e Tetovës me vendbanimet e komunës së të Arcës dhe Jegunovcit. Prej vitesh paraqet problem serioz për vozicit për shkak të dëmtimit në mas të madhe të asfaltit dhe gropave të shumta, sidomos në pjesën nga Tetova deri në fshatin Gjepqisht. Gjendja më e vështirë në këtë rrugë është në lagjin Drenovec të Tetovës dhe në fshatrat Poroj dhe Gjepqisht, ku gropat janë më të shpeshta dhe pengojnë qarkullimin e lirë të automjeteve. Së fundmi, drejtori i ndërmarrjes publike, rrugët shtetërore premtoi se në përfundim me sipër zgjedhje një kompanie për realizimin e rehabilitimit të kësaj rruge, që është ndër rrugët më të frekuentuara në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Sipas drejtorit të Juprustemi, 2 kilometrat e parë të kësaj rruge që janë më të dëmtuara, pritet të rikonstruohen këtë vit. Është në përfundim e sipër edhe zgjedhja e një kompanie për realizimin e rehabilitimit të rrugës më frekuentuese në Republikën e Maqedonisë, Tetofja Zhinës, që 4.2 kilometrat e parë do të rehabilitohen si vjet nga stadioni deri tek Drenovec, Poroj dhe Gjepqisht, ajo pjesa që është më e dëmtuar, ajo do të realizohet. Rustemi njoftoi se ndërmarrja publike rrugës shtetërore është në përfundimin e sipër për zgjedhjen e projektuesit për qarkorrin e Tetovës. Ky projekt pritet që të jetë gati këtë vit dhe në vitin e ardhshëm pritet të fillojnë punimet për realizimin e këtij projekti të një rëndësie të veçantë si për komunën e Tetovës, po ashtu edhe për komunën e Tarcës, por edhe për bizneset që qarkullojnë mallrat e tyre nga Maqedonia për në Kosovë dhe ana sjelltas. Kam derin këtu të sqaroj se jemi në përfundim e sipër për zgjedhjen e projektuesit për qarkorin e Tetovës, se cile do të jetë nga zona e lirë ekonomike Trebosh dhe në Proshten. Shpresojmë se këtë vit do ta kemi projektin dhe pastaj vitin e ardhshëm do të bëjmë realizimin e projektit. Për ndryshe rruga rajonale Tetofja Zhinës vite me radhë tani më është shndruar në një ankth sipër vozicit. Pa ashtu edhe për banorët e fshatrave që shtëpi dhe bizneset i kanë për skaj rrugës. Për arsye se nuk kalon muaj që në këtë rrugë nuk regjistrohen aksidente, ndonjëherë me pasoja tragjike, edhe për shkak të dëmtimit që ka psuar kjo rrugë në shumë pjesë të saj.